fakt ndoshta ke qen nga të parë dhe të vetmi që e ke në informase paralajmëruar çfarë do të ndodhte me futjen në godinat e komunave të drejtuesve vendor, por a besoni se do arrinin deri këtu? Po, patjetër. Po ndaj këtë ka paralajmëruar vetë presidenti Vučić dhe kur një president sërë parlemron po që mirë kuptim, e ka marsyu të mos e besoj. Por kur një president sërë parlemron të lashe, këtë nuk ka marsyu që të mos e besoj. Dhe më thonë, a i ka parlemruar që në muajt qëshor dhe korekt do t'jen të vështirë dhe natërisht kjo shtaj që arra pëndodhë. A mund, a mund të ishte menjanuar, a mund të ishte shmangu një gjë e tillë? Jo. Tani po i kurtit po i bi në qaf, dhe më hëmë për atë që farë, por nëse ai nuk do të bënd të këtë, do të gjende një shkas tjetër, apo do të bënd për më dhe i për të bërë të gjitha këto që farë po bëhen qofta dhe kërcnimet, ndërkombëtare qofta dhe edhe dhe më thonë, gjithë kjo loja politike që po vazhdon është një gjë që Kosova e ka, si të them, destini, fakt. Kështu, që duhet të mësot Kosova të balaqohet me këtë gjëra, edhe duhet të kuptoj që është një kombi pavarës sovran dhe duhet të silët dhe duhet të dhe më thonë të marrë goditit si kur fëmiu, kur del në lagje dhe fëmijet më të mdoj japin grushta, shqelma, ndonjë shuplake, tjera, tjera.